Shkolla në vjeçare Qemal Mici u shem me vendim të Këshillit Peshkiak muaj më parë, pas dëmeve që pësoi nga tërmeti i fundit nëntorit 2019. Nisja e Punime për rindërtimin e saj është shoqëruar me protesta të vazhdueshme nga banorët e zonës, sipas të cilëve ky kamp i rindërtimit i kishte krijuar probleme në pallatin e tyre, që ndodhet në afërsi të kësaj shkolle. Ndërkaq, punimet për rindërtimin e godinës po vijojnë siç duket edhe nga pamjet. Ajo që të bie në sy është mungesa e tabelës informuese, një detyrim ligjor për taksa paguesit, i cili nuk është respektuar. Nga ana tjetër, kontrata për përfundimin e punimeve të shkollës nënvjeçare Qemal Mici duhet të kishte përfunduar në 22 tetor të vitit që lan pas, afat që siç kuptohet ka kaluar. Punimet në terren për ngritjen e objektit vazhdojnë, por sipas inxhinierit që ndjek zbatimin, ato do të zgjasin në kohë. Shkolla nënvjeçare Qemal Mici gjendet në rrugën Hysen Kërtusha në lagjën numër 16 të qytetit dhe duket se ky vit mësimor nuk do t'i rikthejnë nxënësit në klasa, ndërkohë që nuk ka një afat për finalizimin e punimeve.